Përshëndetje, ku jemi këtu me parashimin e datës 16 korrik të 2026. Duket se ka të bëjnë me një ditë mjaft e rëndësishme, sepse lidhet me ka ndikime të mëdha, ka të bëjnë me mundësitë dhe kohën e duhur. Duke pasur parasysh, kjo ditë ka një karakter më praktik dhe më korrigjues, pasi hënë e re në gafore që filloi të shohim çfarë duan, çfarë neve kërkojmë. Por gjithsesi ka të bëjë shumë me Mërkurin në retrograd, vazhdon të kërkoj kujdes dhe vëmendje në dokumentacione apo orare dhe vendimet. Prandaj sot është mirë të kontrollojmë faktet, të shikojmë mesazhet, të shikojmë informacione të ndryshme. Ndihemi më shumë dhe ndikohen më shumë pozitivisht, sepse ajo që do të themi duhet të kontrollojmë faktet, të lexojmë përsëri mesazhe, të rishikojmë informacionet dhe mos nxitohemi për të thënë mbaroj. Ndikohen shumë Gaforia, Britsjapi, Dashi, Peshorja të dhjetëdiqit të tretë, por dhe Virgjeresha, Demi, Britsjapi të dhjetëdiqit të parë. Vazhdojnë të përfitojnë nga Afrodita në Virgjereshe, e cila favorizon organizimin, përmirësimin, kujdesin e gjërave të mëdha që kanë bënë në ekonomi dhe në stabilizimet e tjera. Dita është e mirë për sa i përket ndryshimeve që do të keni ose mundësi të arta në ekonomi dhe në stabilizime. Por ajo që do të keni është në të mirën tuaj që të jeni të qetë, të pastër në atë çka keni dhe atë çka doni të arrini. Por gjithsesi ka një ndikim mjaft të mirë në lidhje me ndikimet të mëdha që do të keni mundësinë e punës suaj, në lidhje me takimet që do të keni dhe jo vetëm, sepse është dhe koha më e mirë e mundshme në lidhje me anën e ndikimit të korrektësisë, sepse Afrodita në Virgjesh favorizon gjëra të tilla. Për punë është një ditë e mirë për organizim, korrigjim, përgatitje, për financat, favorizon planifikimet, buxheti, jo shpenzime impulsive. Për zhvendosjen ose blerje shtëpie, dita është e mirë për kontroll, jo për vendime të nxituara. Këshilli i ditës është sot gjërat përmirësohen nga detajet, mos kërkoni spektakël, kërkoni saktësi. Është motoja për sa përket kësaj dite, por gjithsesi është momenti, është ajo çka kemi të bëjmë ose të nisim një diçka të re, një rrugtim të ri drejt ekonomisë, drejt takimeve që neve bëjmë, por dhe një mundësi mjaft e mirë sepse do të shikoni të ndryshojnë gjërat ashtu ku dëshironi juve dhe mundësitë të tjera që do vinë. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me punën dhe karrierën, janë disa gjëra shumë të rëndësishme, miqtë mi të dashur, prandaj për këtë ditë vini pas, mos ma lini pas dore. Para se të fillojmë parashikimin e 12 zodiakale, unë ju kujtoj edhe një herë për gjithë juve të rishikues të nderuar, ku do ndodhin në Shqipëri apo në diasporë dhe në kërkim të parashikimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, faqja roz shkon atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar për gjithçka juve dëshironi dhe doni. Duke zgjedhur paketën tuaj dhe numrin përkatës të blerjes, jeni gati të përgjigjeni kërkesave, jeni gati të përgjigjeni gjërave të rëndësishme mbi jetën dhe mbi sakrificën tuaj që doni. Por nëse dëshironi diçka, atë keni sekretarinë atje dhe duke dërguar një mesazh në email ose diçka që dëshironi, pastaj flasim bashkë në WhatsApp. Por juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për drejt me juve, e doni dërgoni mesazh, kemi këtë butonin këtu. E shikoni dhe duke ndjekur hapat jeni gati për dërguar mesazhin. Tani fillojmë me parashikimet e shenjave në lidhje me çështjet që ata kanë. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e Dashit. Për sa përket shenjës së Dashit, për sa përket pikërisht kësaj dite të njëjtë, kësaj dite mjaft të rëndësishme në lidhje me ndikime, në lidhje me ndryshime dhe kohën e art në anën tuaj. Megjithatë, duket se juve të shenjës së Dashit keni disa mundësi mjaft të mira, edhe pse duken të vështira, por janë mjaft konkrete mbi takimin e punës, mbi atë çka juve jeni dhe keni për të realizuar në fushën tuaj. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me shigjetarët e dhjetëdiqit parë, me virgjëresht e dhjetëdiqit tetë është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e Demit. Për ju të shenjës së Demit, të duket se e keni mundësitë, edhe pse keni pasur probleme nga më të ndryshme më përpara, por ka të bëni shumë me disa vendime të rëndësishme, edhe pse me biseda të rëndësishme që keni pasur në kohën e duhur, në momentin e duhur, në gjithë vendimet që merrni ose kohën e duhur që keni, Demët gjithmonë mendojnë fakt edhe gjykojnë, sepse kanë një të drejtë madhe për kush di, por megjithatë ka një mundësi shumë mirë tani sepse stabilizoni ekonominë, stabilizoni punën dhe vazhdimsi. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me gaforet e dhjetëdiqit parë, me ujorët e dhjetëdiqit të tretë, është perfektja dhe jo problematika. Ana e dashurisë bashkim familjar do të thotë është me akrep të dhjetëdiqit të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do të thotë shenja e binjakëve.
Me binjakët dhe për binjakët ka të bëjnë shumë ana pozitive dhe karriera, sepse lidhet me një takim pune, lidhet me një ndryshim shumë të madh që do kenë tani tutje. Binjakët duket se nga vetë struktura e tyre janë mjaft me fat në këtë aspekt dhe jo vetëm sepse është koha, është ndikimi dhe perceptimi që ju keni në lidhje me takime pune, në lidhje me disa ndryshime shumë të mëdha. Janë ndryshime pozitive, është koha sepse keni gjitha gjërat në vi juve dhe mundësitë që do të keni tani tutje, është një kohë që vërtet e keni fatin, keni mundësinë për të bërë zgjedhjen e duhur, keni mundësinë për të arritur qëllimit, por dhe gjërat e tjera që do të diktojnë, do të ndikojnë në fushën e karrierës suaj. Por gjithsesi, kjo është periudha juaj, është momenti juaj dhe ndryshimet e mëdha që do të vinë tani tutje. Në çështje shpirtërore lidhje që kanë bëjnë me dëmtë dhe të parë, me ujorët dhe të tretë, përgatiten se ka diçka shumë të madhe në ekonomi dhe në vazhdimsi. Sepse koha ka treguar që juve jeni me fat, i keni gjitha mundësi që do të bëni dhe periudhën që ndodhi fenomenet është koha juaj, është momenti më pozitiv i që ndonjëherë. Prandaj i keni të gjitha mundësitë dhe ndryshimet që do të keni tani tutje janë në anën tuaj, por megjithatë, edhe pse mundet që të jeni pak a shumë në dilemë për dilemat që juve keni dhe mundësitë që ju jepen, por megjithatë keni dhe disa çështje madhore financiare, me financat që keni tani tutje, është koha juaj dhe momenti i duhur. Në çështje shpirtërore lidhje që kanë bëjnë me dëmtë dhe të parë, me ujorët dhe të tretë, përgatituni se është koha juaj dhe momenti më i mirë. I mundshëm. Shkojmë tek shenja e radhës që do thotë gaforja. Me gaforet duket se sado që lodhen shumë këtë periudhë, e kanë një mundësi tani dhe mos më shqetësoni fare sepse edhe koha dhe periudha dhe momenti i duhur në kohën e duhur, që lidhet me ekonominë, lidhet me stabilizimin dhe ndryshimin e madh që keni tani e tutje, por megjithatë është pikërisht kjo periudhë tani, është pikërisht ky moment tani që do të shikoni gjëra të ndodhin në fushën e karrierës suaj, është mundësia që do të ndodhin në lidhje me disa bisedime shumë të rëndësishme dhe afatgjat në ekonomi dhe në vazhdimsi. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me një takim pune ose një ndryshim mes ekonomisë dhe një pune e re, është e mundur të ndodhi sepse ka të bëjnë me anën e biznesit dhe të karrierës. Por gjithashtu, duke pasur parasysh gaforet asnjëherë nuk gabojnë në atë çka mendojnë, sepse dinë shumë mirë ku do të shkojnë dhe çfarë do të bëjnë. Çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujor dhe me akrep është idealja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e luanëve. Për luanët është momenti dhe periudha ku ndodhin fenomenet, periudha kur keni gjitha mundësitë dhe kohën e duhur mbi ndryshimet dhe mbi perceptimin e gjërave të mëdha që keni, por nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar sepse do dini shumë mirë çfarë do të bëni në ekonomi, do dini shumë mirë çfarë do të bëni në vazhdimsi dhe kjo është një nga periudhat më të arta të qenë ndonjëherë, sepse është kuptimi, është ajo çka dua, është ajo çka mendoj dhe gjykoj nga ana tjetër. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar këtu, se çdo gjë është në dorën tuaj, çdo gjë ja arrini qëllimin tuaj. Në çështjet të lidhje me anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me peshkët e diçit parë, me dëmtë e diçit tretë është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e virgjëreshës. Për virgjëreshat, megjithëse virgjëreshat të duket se tani për tani ka të bëjnë në lidhje me takime, në lidhje me vendime të rëndësishme financiare, lidhje me një ndryshim i vogël, por do jetë shumë i madh për të ardhmen. Dhe kjo çfarë do thotë? Do thotë që po, jam në gjendje të përgjigjem çdo lloj kërkeseje për punën, për karrierën, për ndryshimet e mëdha që vijnë dhe mundësitë të arta që keni. Por gjithsesi është një periudhë mjaft e mirë dhe tepër pozitive në punë dhe në ndryshime të mëdha që keni. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujor dhe me shqyrtar është idealja. Vijojmë tek shenja e radhës, do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, tek një shenjë që ka ndikimin dhe popularitetin e madh, që do thotë shenja e peshoreve. Për sa përket peshoreve, meqenëse peshorët janë në fakt në ndikim dhe në vazhdimsinë dhe korreksinë e tyre dhe një moment shumë i mirë pozitiv ekonomik dhe mundësi e artë në dashuri dhe në vazhdimsi. Çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dashjet e diçit parë, me gaforet e diçit tretë është perfektja dhe është një nga mundësitë më të arta tani tutje ku do të shikoni ndryshime të mëdha mbi zhvillimet, mbi
çështjet ekonomike financiare, kjo do marrin zgjidhje tani e tutje. Çështjet që kanë të bëjnë me një ndikim shumë të madh ekonomiko-financiar, kjo është një moment shumë i mirë tani, është një periudhë mjaft e mirë me ndryshime dhe vendime të rëndësishme që do të merrni, periudha dhe koha e duhur që do të lidhni ekonominë me stabilizimin dhe ndryshimin e madh që keni. Ana shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me Virgjëresh dhe me Dem, ka diçka shumë të rëndësishme dhe surpriza gjatë kësaj dite. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e shigjetarëve. Me shigjetarët ju se jeni zënë juve shenja të ndryshme të bashkëpunime, por keni një bashkëpunim shumë të rëndësishëm tani e tutje, ku koha ka treguar që dhe tregon që do të keni mundësinë për punën dhe karrierën tuaj dhe momentet që do të keni në anën tjetër, por është një moment shumë i mirë sepse problemin e zgjidhni, kohën e keni, mundësitë janë, sepse dita njëte e datës 16 juve do t'ju ofroj dhe ofron fakt në lidhje me anën e pozitivitetit tuaj, duke pasur parasysh edhe kohën edhe momentin e duhur për sa i përket gjërave, për sa i përket punës, karrierës dhe gjërave të tjera që do të keni tani e tutje. Në lidhje me anën ekonomike financiare, do thotë që puna juaj është e vlerësuar, sepse gjithmonë shigjetarët janë jashtë para asaj çfarë ndodh. Kurse në çështje shpirtërore, lidhet që kanë të bëjnë me peshk të dedicit parë, me virgjëresht të dedicit tret, duket se është perfekte dhe jo problematike. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë mjaft ndikuese dhe tepër ideale, që do të thotë shenja e bricapëve. Për bricapët kanë mundësinë, për shembull kanë kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi dhe në stabilizimin e vet. Koha ka treguar që vërtet jeni me fat në ekonomi, jeni me fat në atë çka juve e keni dhe ja arrisni qëllimin tuaj në fushën e karrierës, në fushën e biznesit, por gjithashtu edhe një nga mundësitë më të mira që do të keni, kohën më ideale të qenë ndonjëherë mbi atë çka themi, mbi atë çka është e vërteta. Dhe e vërteta mund të djegi, por është e vërteta ngjelet e vërtet. Keni një nga mundësitë më të mira, keni mundësitë nga koha më ideale që ndonjëherë, sepse mbi zhvillimin dhe konkretizimin e gjërave të mëdha është momenti juaj dhe koha e duhur për stabilizuar ekonominë dhe gjërat e tjera që do të ndryshojnë në jetën tuaj. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me Dem të dedicit parë, ujor të dedicit tret që është perfektja, por gjithashtu edhe një ndikim tjetër që do të keni tani tutje është vetë jeta për stabilizimin ekonomiko-financiar, për gjërat e tjera që do të keni dhe nuk diskutojmë, nuk e vëmë dyshim për punën tuaj dhe korrektësinë tuaj. Në fushën e dashurisë, këtu në fakt nëse do ta themi, domethënë atë të popullit ton, do të thotë që po, beso kontrollo. Në fushën e dashurisë keni mundësinë që juve të shikoni çfarë është folur dhe çfarë është folur, por do ishte mirë që juve të besoni personin, jo të merrni fjalë të huazuara, mund të atë që keni përballë, bisedojeni dhe zgjidhni zgjidhje me njëri tjetrin. Çështja shpirtërore i lidhet shumë edhe me akrepin, por edhe me gaforen. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e ujorëve. Për sa i përket ujorit, ujori duket se ka një ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitive në ekonomi, ka të bëjë edhe me ndryshimin tjetër që do thotë vazhdimësia, gjërat më korrekte që juve keni. Një nga mundësitë më të arta që do të keni tani tutje është mundësia dhe koha e duhur për sa i përket punës, për sa i përket asaj çka jeni dhe çka doni të përçoni, sepse koha tregon që jeni me shumë fat në këtë drejtim, i keni mundësitë dhe kohën e duhur për të zgjidhur problemin dhe vjen momenti i shumë pritur për ekonominë dhe jo vetëm. Çështjet që kanë të bëjnë në lidhje me disa takime, bisedime janë mjaft pozitive, sidomos ndikimet që kanë të bëjnë ujor shigjetar, ujor luan, ujor binjak. Ujor binjak është ajo dhe gjëra, sepse dy shenja ajri kanë ndikimin më fantastik të qenë ndonjëherë. Edhe pse juve keni disa ndikime për anën ekonomike, por gjithsesi koha tregon se jeni me shumë fan të aspekt. Vijojmë tek shenja e radhës, do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, tek një shenjë shumë ndikuese, rrezatuese, që do thotë shenja e peshqeve. Për sa i përket peshqeve, meqense peshqit duket se tani e tutje, është një mundësi, është një kohë që tani për tani ndikoni, rrezatoni, mundësoni, veproni dhe mënyra se si gjërat vijnë është një mundësi shumë e mirë dhe tepër ideale, konkrete në atë që juve doni të bëni dhe doni të përfitoni në lidhje me anën ekonomike, në lidhje me çështjet madhore financiare dhe një nga ndryshimet edhe çështjet e biznesit që juve keni mundësinë
për rritje dhe jo zbritje. Mos harrojmë se data 16 e dita e njëjte është ditë shumë e mirë për stabilizime, është shumë ditë e mirë për nisma të reja ose bisedime të rëndësishme për punë ekonomike, për ne bini pas, mos ma lini pas dore. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me virgjëreshjet e djediçit parë, me gaforët e djediçit tretë, me britsjapët e djediçit dytë është diçka që jo vetëm dëshira, por është edhe kënaqësia që keni dhe mundësi që jo vinë. Këto ishin pak a shumë miqtë mi të dashur për sa i përket datës 16 korrik 2026 ditë e ejte. Para se të ndami bashkë, unë nërkujtoj edhe njerë, për ju që interesoni për parashkrim të detajuar, atër duke klikuar në www.astrologo.al, faqja rrot shkon atje. Atje ndodhet sekretaria për të ndihmuar për gjithë çka juve ju intereson. Duke bler paketën tuaj dhe numrin për katës të blerjes, jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin dhe për të marrë jo vetëm përgjigjen, sepse do flasim në WhatsApp, ju dërgoni emailin tek astrologo.al dhe atje duke dërguar emailin tuaj jeni gati pastaj për të marrë përgjigjen dhe për të biseduar në detaje për gjithçka juve ju intereson dhe si funksionon shërbimi. Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve, atëherë duket se do të keni mundësinë dhe kohën e dur dhe në këtë përgjigje është butoni këtu. Ndiqni hapat dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin dhe për të marrë drejt për së drejti përgjigje. Nga Unë Pulla, më të mirë një uroj. Gjithë mirat.